Trondit se e vëllaj që lomë për vdekje motron pas shërit për dhuratat e krishtlindjes. Një tragedi ka ndodhur në atën e krishtlindjeve në shtetet e bashkuart Amerikës ku ku një 23 vjeqare është qiluar për vdekje nga vlaj saj 14 vjeqare, e gjitha kjo, si pas medjave të huaja ka ndodhur pas një shëri për dhurata të krishtlindjeve. Por pas kësaj, vlaj tjetër 15 vjeqare ka qiluar me armë 14 vjeqarin duke lën të plagosur. Autoritetet Than se e ka nisur pas një vizite në dyqanet për dhuratat e kryshlindjeve. Filimisht konflikti ka nisur mes dy vlezërve më pas ka ndërhyr motra. 14 vjeqari e ka qëluar motron e cila pëmbante në dorë, fosh një nësaj 10 mojsh e cila fatmirësisht nuk u prek nga të shtonat. Tash 14 vjeqari akuzohet për vrasje të shkallë së parë, dhe përdorim të palikshëm të armës ndërsa vlajti, 15 vjeqar akuzohet për vrasje të mbetur në tentativ.